Dhe e bashkimi Europian ka uruar Kryeministrin e Real Binkurti pas gjedi së ti në këtë pozit. Zyrtarët e Europian kanë teksuar se dialogu me Serbin duhet të mbetet prioritet dhe se thellë bësore tani është që kuvendit asë gjedi një prezidentëri dhe të siguroj një stabilitet politik. B.E. po ashtu ka shpreur ga dishmërin që ta mështes Kosovë në adresimin e sfidave të Covid-19 dhe të qoj për para reformat e lidura me B.E. Zyrtarët evropian që drejt për së drejti meren me qështjet e rajonit kanë uruar Kryeministrin Albin Kurti për marjen e dhe tyres, ndërsa të gjithë nënvizuar rëndësi në vazhdimit të procesit të normalizimit të raporteve me Sërbin. Kështu shefi diplomacisë evropiane, Josep Borell, kanë nënvizuar se mirë presin punën e përbashkët për ta siel dialogu në mes të Prishtinës dhe Beogradit në një mbyllje të sukseshme që është thelpsore për rukëtimin evropian, ka porositur përfaqësuesi lart i lartë i larti bëjes për politik të jashtë në dhe siguri, Josep Borrell. Njejt edhe i dërguar i veçantë për dialog Miroslav Lajçak, duke dërguar urimin kërë ministri të ri Kosovar ka shprejur ga dishmërin e vazhdueshme të bashkimit evropian për lehcim në dialogut në binormalizimin e raporteve. Lajçak gjithashtu i ka uruar suksese kërë Kurti në, si që shprejhur, për mbushje në pritjeve të mdhatë të qytetarve të Kosovës. Komisari Evropian për zgjerim Oliver Varheli gjithashtu ka dërguar urimet e tia për qeverin e re dhe Parlamentin e rritë të Kosovës dhe ka shprejur ga dishmërin që me institucionet e sa po formuara Kosovare të bashkëpunojnë ngusht për të quar tutje reformat e lidhura me bashkimin Evropian si dhe luftën kunder COVID-19. Njejtë si kur zyrtarët tjerë Evropian, edhe Oliver Varheli ka rikujtuar se dialogu mbi normalizimin e raporteve me Beogradin mbetet që shtje kyqe. Ndryshe tani pas formimit të institucioneve të reja kosovare që janë rezultati zgjedhjeve të 14 shkurtit, zyrtarët evropian po i shikojnë mundësi të organizimit të takimit në nivelin më të lartë politik, përka takimin e par Kurti Vucic. Përfaqësuesi i veçant për dialog Miroslav Lajçak, më tonë që takimi i pari së vjetëm të shënon vazhdimin e ju filimin nga zero të bisedimeve që kishin ngecur në shtator të vitit të shkuar, kur procesi në emër të Kosovës e udhëhiqte tashmishkërë i ministri Avdullah Hoti.